Διονύ από ντου. Ποντούτσιν μιλιον ευρώ. Παράτε δάναν να τα σπαγούσιτ πον παγούρ. Ιου η μπένι. Οργύρα. Δε δίδι με ντοητή με τίερα. Πρα. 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 Si mund të kthehet ndryshe një pasuri e çmuar kombëtare në një mallkim kombëtar siç është ruaj energjia për shqiptar? Ndaj dhe shiko, në qoftë se ti i pa fytyrë që je aty, do të më hysh në fjalën time. Zoti Berisha, ajo të rrit vëmendje. Kujdes me etikën, me etikën. Ju lutem, përfundoni. Jo të ndenë aty, atër të ndojtoja i seancën. Kjo zbën që, të kanë zjenë kretarë parlamentit të respektojnë ty një ratë parë. Po, të respektojnë ty. Respektoni me etikë të gjithë kolegët, ju lutem. Jo, po ai bëtë kretarë parlamentit aty. Tani qëpur ka ajme, ka një kretarë parlamentin qofë se bëndë do të ti dhe tyren, le të të shkarkojnë. Por sa je aty duhet respektosh? Pra, edhe njerë, ky është mekanizmi shtrimit në malkim kombëtar një pasurie mahnitëse.